Dhe tani do t'ju bëjmë edhe prezantimin e mysafirit, pjesën më të bukur të programit, dhe ju lajmërova që në mëngjes se sot kemi një figurë të shquar, një legjendë e sportit, një person i cili ka lënë vërtet shumë për gjithë shqiptarët në Maqedoni, ka bërë një karrierë maramense, do të shohim tani, dhe siç thash në fillim, është një legjend e mundjes, e sportit të mundjes në vendin tonë, bëhet fjalë për kësaj radhe për Shaban Sejdiun, i cili gjithashtu ka sjellur medalje nga lojrat olimpike, fituesi i garave ndërkombëtare evropiane kështu me radhë. Do t'i flasim bashkë në studio dhe do të flasim edhe ajo që është qëllimi i bisedës, fokusi i bisedës, botimi i monografisë Ylli, shkëlqimi i yllit, më falni, shkëlqimi i yllit, monografia për Shaban Sejdiun është botuar në një edicion jashtëzakonisht të bukur, shumë më pëlqeu dhe botimi, do të flasim tani me zotin Sejdiu. Kënaqësi, mirëmëngjesi. Uroj të keni qenë mirë. Mirëmëngjesi, mirëdita, faleminderit për ftesën. Faleminderit dhe ju që ndatë kod vini. Dëgjuat live të botës? po e ndëgjuam. Urime festën e Kosovës. Gëzuar për Kosovën. Pavarësinë e Kosovës. Gëzuar. Në këtë ditë të bukur të flasim bashkë për arritjet tuaja, shumë edhe për sukseset tona të përbashkëta. Faleminderit shumë. Nuk është vetëm për sukseset e mia, po kombit ton dhe sukseset tona të përbashkëta. Faleminderit shumë. Shaban, mirë se ke ardhur edhe ti. Mirë se u gjeta. Fillimisht urime 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, por më tepër ngushëllime për të gjithë viktimat që kanë humbur jetën nga tërmeti tragjik në Turqi, pasi thatë edhe vetë se gjasat janë shumë minimale që të gjendet edhe dikend në gjallë. Kështu është jeta, Shaban, po do të flasim me zotin Sejdiu, si që thamë, për monografinë Shkëlqimi i yllit, se fundmi është botuar ky libër i bukur në fakt që përmban në vetë dhe fotografi dhe momente. Para se të fillojmë bisedën, atë një disa fjalë do të them për adashin tim, domethënë për Shaban Sejdiun. Se është sportist olimpik, pjesëmarrës si katërfish në lojrat olimpike, dy herë ka fituar medalje olimpike, domethënë dy herë ka fituar medaljet e bronzta, është dy herë nën kampion botror, katër herë kampion ballkanik, dy herë kampion i lojrave mesdhetare si dhe fitues absolut i garave të ndryshme ndërkombëtare, domethënë kudo që e përmendet botën, ja botën e kemi këtu, pra është fituesi i dy medaljeve olimpike, Shaban Sejdiu. A dash mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. Pikë së pari njerë urime në emën të Klanit Maqedonis për monografin, se ndoshta është momenti i vonuar, por me gjithate është një gjë që është dashur të bëhet, që do të mbetet dhe që është dashur të bëhet shumë më herët. Faleminderit, për ftesën. E kujt ishte ideja për botimin e një libri ku shkruhet jeta juaj, sukseset tuaja. Ideja ishte edhe më herët, mirë po, erdhë koha me adhurus e sportit, po ashtu edhe me bashkëpunëtorët, që me shumë vite kemi kaluar, kemi punuar në drejtim, që ta marrëmi edhe një dokumentacion si një monografi, ta punojmë së bashku. Ata ishin kolegtimi, shoktimi, kohës time, Faton Ismaili ishte njeriu i parë që u bashkan gjithë që kjo monografi... Një ishë sportist edhe ajë, sigurisht, edhe pse me basketbolist, por... Ishë basketbolist i mrekullu shumë i gjitha kohënave në kohën tonë të përbashkët. Dhe aty filluam bashkëpunojmë me ta dhe i dham një përfundim të monografisë me aqë mundësi, me gjithse ishin kohënat e vështira, pandemia, edhe shumë gjëra tjera në bënën pak pengesa. Së bashku me gazetarin Laf Naumovskin, të ndjerin, pra të cilë. I njeri vdic pas përfundimit të monografisë dhe nuk duhet të haruar asë njëherë edhe Zoran Mikajlovin, gazetarin i cili ka ka dhënë në kontribut të madh për sportin dhe sportistët këtu në vendin tonë. Çdo herë ka qenë numër një, pastaj Vasil Tuprukovski, kryetari i Komitetit Olimpik,
a i dha mbështetjet plot dhe kështu mbaroi monografia e jon e përbashkët. Kjo monografi është përkrahur kryesisht nga Komiteti Olimpik i Maqedonisë. Po. Domethënë, si jeni pritur nga Komiteti Olimpik pasi edhe ju jeni nën kryetar i Komitetit Olimpik të Maqedonisë së Veriut. Po thash pak më parë thash se isha i përkrahur nga kryetari, ish kryetari Vasil Dubrukovski, pastaj kryetari i ri Danevski, po. Po me plot mbështetje. Monografia mbaroi në ata mundësi të vështira, siç i përmendëm, kohënat e vështira të pandemisë, po ashtu edhe vështërsina që ishin edhe me mjete, mirë po, i doli Komiteti Olimpik deri në fund dhe u bë një botim, unë mendoj se botimi është modest i mirë. Në përgjithësi, çfarë përfshihet me këtë monografi? Po këtu përfshihen gjitha sukseset tona që i kemi arritur prej fillimit pjesëmarrjes. Prej moshës 16 vjeçare. Prej moshës 16 vjeçare deri në përfundim të karrierës time. Aja do të thotë prej pjesëmarrjeve në lojrat e Mesdheut, pastaj lojrave olimpike, në kampionatet e ndryshme evropiane, botërore, edhe shumë pjesëmarrje të larta, ku gjitha rezultatet janë përfshi dhe janë dokumentu faktikisht, po janë gjitha të rezultatet larta që janë, me cilësi më të larta. Se i duha më intereson një gjë shumë interesante që ka po përshkrimi Shabani për juve, kjo do tjetë një përmbledhje asaj që ju përshkruan veprimtarin të uaj si legjend sportive tek libri që do përdoj Shabani dhe ka shkruar kështu. Moshatarët e vetë e shihnin si një kryefor të ikur nga mitet. Një fëmi me 7 zemra që po bluante dhe po shkatronte çdo kundërshtar që i del për para. Dhe pastaj në publik, në arenat sportive, që vinin njerëzit për ta parë fuqin dhe shkatësin, ju shihnin si një herkul real, si një Herkuli. Pse ka qenë kështu? Pse ju ka përshkruar Shabani kështu? Me vërtet keni qenë si mit? Kom qenë i mbështetur jo nga Shabani, por nga gjithë Shabanat tjerë, edhe nga gjithë bashkëkombëtarët, dhe ata çdo herë më kanë dhënë si përkrahje që me të vërtet edhe unë i kum besu gjithë aty në për shembull duke treguar atë gjë, për shembull, jo të kapshme, për shembull, me thonë që është njeriu i pamposhtur, ose njeriu ka 7 zemra, shkatron bluan gjithçka që del përpara. Bile mendosha, ai ka 7 zemra apo 1 zemra? Ishte ndyshim, mirë. Po me siguri ju jepte kjo vullnet për të ecur përpara. Faleminderit për gjithë ata shkrime, gjithë ata mendime, gjithë ata gjë fjalë mira të mrekullueshme që ata mu më kanë mbështetur dhe ku marrë deri të rezultatet. Ju si një, po, si një legjende mundjes që keni ardhur pra me rezultatet, a mendoni se duhet të ketë një mundës 7 zemra dhe tjetë i hekurt, ose është teknika dhe ushtrimi i rëndësishëm? Une zdo të kisha thonë që ti ketë 7 zemra, po të ketë vetëm tru të ketë, trup të ketë, se trupin duhet me zhvillu me trunin. Edhe me shfrytëzu trunin, Gjegje. Punoje për veten, se çdo gjë është sakrificë, është rrezikë, për shembull, nëse me të vërtetë i jep edhe më shumë se sa që duhet, do të i pengon edhe vetës. Mirë po, e keni fjalën mos e shtym me zor veten. Me zor asgjë s'bëhet. Me zor asgjë s'bëhet. Çdo më thonë që duhet me qenën 10 herë kampion i botës, a nuk ke rezultate. Për me qenë kampion i botës, du të me pas ekip shumë fort. Ekipën e fort e din, a dashi im, se qëfar ekipe duhet me pas. Mjekët, bashkëpunëtorët, trenjerët duhet nivelin e kapacitetit të mundur për ushtrimet. Bile duhet edhe psikolog, edhe sociolog, edhe... Pa tjetër. Dhe më në fund edhe gazetarët, normal që... E kishit mundësini unë rinin në ato kohrat vështira, mbështetjen? Shumë pak. Shumë pak, shumë sfida kishit apo jo? Po na kemi pas, mundësi kemi pas për me ata punëtorë sportivë që kanë qenë si
tipi Mentas Alajbegut, arsimtari, mësusi jon i sporteve luftarake, ai ka qenë një njeri që na i të çdo gjë për shembull. Mendoni se jeni inspiruar nga ai që të bëni? Po, ai ishte modest, por punëtor i madh. Edhe shpirt edhe zemër në ai. Edhe shpirt edhe zemër. Atë që that ju me 7 zemra, ai person ishte njeriu që ti inspironte Erinin. Ti inspironte 7 zemra, ti kesh. Edhe keni pasur fat që e keni pas në jetë. Kom pas fat edhe çaj fat për shembull e, jo vetëm ke une edhe të disa sportista bashkë në vendin e Maqedonis, po ashtu edhe në Kosovë, i vetë një njëri që ka dhënë kontribut komtar, është Mentas Alajbegu. Adash, ju gjatë karierës tuaj keni fituar dhjetra medalje. Keni fituar medalje olimpike, botërore, evropiane. Megjithatë, cilin moment e mbani më tepër mend? Ai momenti më që ka inspiruar, i veçantë. Po momentet veçanta janë ata gara ku për fillimisht ose për sëpari herë futesh ndonjë kyçesh ndonjë kampionat, për shembull kampionati mezetar. Për mua ishte kampionati mezetar Algjeria. Ku isha shumë i ri dhe mora pjesë në atë kampionat, aja qendra olimpike e Mezdheut. Do të thonë që 1975 në lojnat mezetare në Algjeri. Me numër të madh sportistash ku ndeshkim me paraqit vetën. Edhe trajnerët ishin bile shumë të ishin situatë shumë të vështirë për shkak se ju thëshin aty në si është e mëjshme për shumë të merë pjesë në kampionatin mezetar një 16 vjeçarsh. Nuk e besoj një se ishi shumë tri në moshe. Po shumë tri në moshe dhe ishte pa drejt me marë pjesë në kampionatin mezetar, mirë po me do leje speciale të mjekut. Pjesëmarrja ime ishte prezent në Algjeri dhe shumë kryesor që ishin nga Beogradi, ata vetëm deshin ta shohin se ku është kapaciteti jon nga Maqedonia, në mundje, stilin e lirë, na tregu rezultatet mira, disa garus që ishin kundërshtarë të mi, ata mbaruan me humbjesh, edhe bile me do lëndime shumë thella, që i dërguan në spitalet e Algjerisë, dhe aty filluan interesimet se kush është Shaban Sejdiu. Të bëjnë pyetje kush është Shaban Sejdiu, thoshin një shqiptar nga Blaka e Shkupit. Nga Shkupi ka ardhur, thotë një shqiptar nga Shkupi. Na rrehu krejtë na saktoi. Ai po. Po i mund thotë gjithë kundërshtarët e kujdesh. Mirë po, në fund isha i mirëpritur nga kryesori Gedja Ivanović, që ishte kryesori sporteve luftarake, të mundjes stilit tirë edhe greko-romak. Ju thirin në takim? Ai më jo, në aeroport, ai më priti në aeroport, në Algjeri. Ka qenë njeriu kryesor i mundjes, pa. E kanë dalë aeroplanin që vazhdojmë bashkë rrugës dhe në Beograd, edhe këtu më dha mbështetje, tha që do t'jem sportist, i mbështetun me gjitha të ardhunat. Me pjesëmarrjet olimpike që ishte në radh kampionat lojrat olimpike në Montreal me 17 vjet isha algjerian ka qenë ky personi? Jo, jo, serb. Serb. Edhe një herë për mendjen? Gedja Ivanović. Gedja Ivanović ishte kryesor i sporteve luftarake. Qartë. Për Jugoslavijë. Si që janë tash federata. Dhe ai u mori në përkujdesin e vet. Ai më dha mbështetje të plot. Dhe unë mora pjesë në lojrat olimpike, për mua ishin lojrat olimpike shumë me rëndësi. Sigurisht, që është përfitova, ulmi karierës. Përfitova shumë gjëja, pash sportistat mrekullueshëm. Më të mirë të botës. Si Karl Luisi, sportisti më i madh. Do të thonë bot fjalë për vitin 1976 në lojrat olimpike në Montreal. Me 17 vjet, mirë po, pjesëmarrja ime ishte pash ishte një dhuratë nga ana e kryetarit të Federatës të Jugoslavisë, Gedja Ivanović,
Dhe pas vitit 76 une u zgjodha sportisti jugoslavisht. Po ashtu ishte mbështetja e gjitha time. Ua pranonin atër faktin se jeni shqiptar, zëtë Sidu? Shqiptar i mrekullueshëm. Kishit probleme këtë të këtila? Shqiptar... Etnike? Nuk kom pas. Pas një herë probleme etnike. Shka ku se kom pas punte mija, kom pas... Nuk keni marrë me sport, keni përfajsuar një shtetë madhë. Jam marrë shumë, për shumëll me kohën që i kom përkushtu ma shumë kohë sportit, se sa të mirën me gjëja politike, ose edhe me disa gjëjat që ne u ka dash në atë kohë, për shumëll arsimimi, ngritja maj lartë e arsimimit, aja në ka mungu gjdo herë, mirë po prapë se prapë me mbështetjen e disa personave që ne kanë dash dhe ne kanë dimu të shëmirë, ne kanë promoderim këtë situatë që jemi. Ju keni fitu medalje të shumë të ati, s'ka diskutim. Keni fitu edhe pensionin sportiv. Qka tjetër keni përfituar nga gjithë kjo, edhe famën, normal që fama është e madhe. Tjetër qka keni përfituar nga gjithë këto suksese të jashtëzakonshme? Pensionin sportiv e fiton çdo garus, çdo sportist që arrin sukseset më të larta. Si olimpiadat, për shkak. Ata lojrat olimpike, kampionati botëror dhe kampionati evropian. Pa ata rezultate nuk ka pensionin sportiv. Qartë. Kurse dhuratat shtetënore që janë për afirmimin e sportit, ose për punën e sportit që bënë... Për kontributin e dhamë, figurën të uaj, për... Ata dhurata alamat më dhaja. Me gjithë se aja ndodhë ke ne, në shtetin tonë, Maqedoni, ndodhë ke ne që nuk e kam mendimin e njëjtë, përshkak se sportisti, a mundet me qenë majdopë se sa një sportist që merë mirë njohjen shtetënore, pa asë një rezultat, pa asë një sukses. Ku qëndron problemi, zëtë Sidiu? Pse nuk ju jepen figurave të duhura, rëndësia e duhur? Problemi është të institucionet më të lartë. Shemë, agencioni për rini dhe sport... Kështu vendosë, ku shëtë disi? Ata gjajnë nuk i ka, për shemë, ata ndodhe ndoshta politikisht, ndoshta shumë gjajnë tjera, që është problem në punën... Sigurisht, se nuk i lënë të zhvillohen njerëzit të cilët kanë talentë dhe kanë kontribuar. Për mjerim, shemëll, du të them vetëm këtë fjallë, shemëll, një Menta Salejbegu, një personi cili ka dhonë kontributin matë lartë në këtë shtetë, edhe në Kosovë, dhe këtu asnimi njohje shtetënore, a njeri shkoj vdicë, dhe nuk e morë. Asnjë nuk i tha falimderit. Shqipëria i dha një mirënjohje pas vdekjes time. Që duhet atëherë. Isha prezent une të kryetari i Shqipëris. Dhe aja mirënjohje ashtë... Nuk është që vleshme sa përse gjalli, me siguri. Jo, jo, përse gjalli duhet shteti vendas, për shumë, shteti jonë. E këtu është institucioni që them nuk funksionon në drejt, dhe nuk i e pa të mundësi që edhe punëtorë sportivë përshimë që të punojnë në të drejtime. Vullnet nuk ju jep, nuk ju... A mund të jeton një fituasi medaljeve olimpike, fituasi medaljeve botërore, fituasi medaljeve evropiane, balkanike, mezdetare, me pensionin që e merë si... Penzionet janë të ndryshme, shemëll në shtetet tjera, si në Serbi, shemëll është penzioni i kategorisë tonë është edhe njëherë më shumë, kurse pa më parasysh, na jemi modest, jemi njerëzi që jetojmë këtë vend edhe e dim se është Maqedoni, nuk është dhe një vend i perëndimit ose dhe një shtetë. Edhim standardin që e kemi, dhe mendoni se mjafton, bugjeti që e kanë darë? Për ne, për mu, mjafton çdo gjë, mjafton çdo gjë, se ka alo gjëja më të vështira, edhe mendoj se dhe të përmisohet, çdo gjë dhe të përmisohet, ma të tje. Paret vine shkojnë. Po, paret vine shkojnë. Ideja është... Ju keni pas rast që në kohën e ishë Jugoslavisë dhe tanin me mbëcimin e Maqedonisë së Veriut, pasi keni pas edhe funksione, keni qenë zëvendës minister i sportit në Agencionin për Rini dhe Sport, keni qenë mundja atëherë dhe tani.
Do ta flasim tjertë, se une momentalisht jam nën kryetari Komitetit Olimpik, dhe për mundjen pak thash, shumë pak thash, dhe mundja është me një drejtim shumë të gabushum, po nuk do të flas më shumë, shkaku i shumë gjojeve se tani kom ardhen vetëm për monografi. Për monografin, këtë do t'ju prezentoj dhe t'ju paraqesi juve. Këtë do t'ju pyesja, po. T'ju falendrona shumë që keni. Më herët ky sport ka qenë, faleminderit dhe ju që keni ndar kohë. Më herët ky sport në fakt ka qenë shumë i zhvilluar, shqiptarët dojnë. Ky sport ka fituar, shqiptarët kanë fituar medalje olimpike botërore. Po, tani nuk. Tani e di kush fiton. Se në këtë sport. Prej Uzbekistani sjellin njerëz prej Po, e kemi folur, e përfaqësojmë pastaj shtetin tonë. Kjo është diskriminim i sportit, diskriminim i punëtorëve sportiv, që tani bën ata shemull mundësat nga Dagestani ose nga Rusia vinë këtu dhe përfaqësojnë shtetin. Edhe me punëtor sportiv, po ashtu të Rusisë ose Dagestanit. E ku janë ata punëtorët sportiv tjerë, ose ata punëtor sportiv, si që kanë marë me njohjet shtetënore, ata dalin dhe paraqiten se janë të sukseshëm, gjëja se kanë punu, ata se njohin sportistin, nuk e njohin as pak. Edhe çdo e kur që e kundërshtari kësaj, jo që... Po edhe pyetja ishte në këtë kontekst, pse? Çka po ndodhet? Pse ndodhet? Interesimi i institucioneve të larta. Për sëri aty problemi i dobët. Nuk duhet ata. Rezultate janë shënuar në kohën kur vërtet kushtet kanë qenë mizore për punë, ndërsa tani sa do pak ka kushte. Pasi çdo shkollë ka sallën e vet, atë nuk ka pasë. Të paktën. Ta cekmi na me mundje. Deri vitin 77, pas gjitha rezultateve, sportisti Jugoslavis, për senior, po ashtu edhe për junior, për të ri. Pas 77-ës, vitin 84, sportist i Jugoslavis, dy sportistat Jugoslavis janë në Makedoni, edhe Shkupian. Edhe Shqiptar. Asë njëherë s'ka pas kishtet, s'ka pas asë njëherë sportista, më të njëherë Jugoslavis. Kurse lista që është e sportistave më të mëdhej në Jugoslavi, po të shkoni në agjensionin për rini dhe sport, do t'i shifni disa emna absolutikisht që s'kan pesh, janë në lartësin... Si yjet e sportit, përmenden. Në lartësin më të lartë se sa Shaban Sidiu. Në qëfar kategori ata hinë? Qëfar komisioni? Kush... Cili komisioni... Kush i ka vlerësuar ato? Kush i ka vlerësuar? Edhe këtu egzistojnë... Dhe nuk është vetëm në sferën e sportit, zoti Sidiu. Diskrimini, ata as pak, nuk janë. Nuk është vetëm, është në gjithë se kemi një shtet të kapur, thot Albin Kurti, e kemi shtetin e bllokuar. Ne do t'i kthehemi monografisë, kemi edhe 8 minuta për të folur, sepse unë dua t'ju pyes, përveç dokumentimit, shkëlqimi i yllit, është monografia ku njerëz të tjerë që e njohin sportin, pastaj edhe figura besoj të tjera kanë shkruar për ju, kanë përshkruar karrierën tuaj, kanë dokumentuar karrierën tuaj. A është botimi i shkëlqimit të yllit vetëm një dokument për ju, ose e bët me qëllimin që të motivohen gjeneratat e ardhshme? Me të vërtet, ki botim u bë bashkarisht me kolektin mi që tregova pak më parë, thashë se ata kanë qenë sportistët më dhej, dhe çdo herë kemi biseduar në këtë drejtim që të bëjmë një autobiografi ose monografi, shkruajmë diçka për sukseset dhe punët e tona që i kemi bë. Mirë po, për fat keq, gjithë ata njerëzit që ishin më cilësor, ata kaluan prej jetës tonë, për shembull. Po. Si Mentas Alej Begu. Për fat keq, po. Pastaj Alush Hamidi. Pasë është Reshat Kamberi, një gazetar që deri në fund kemi punu bashkë. Reshat Kamberi, kemi qenë në emision bashkë të... Edhe Naumovski, Laf Naumovski, po ashtu i mirë. Po fatin e patëm prapë deri në fund që e mbarum këtë. Si arritët i grumbulloni materialet për botimin e këtë? I kemi grumbullu më shumë me
dokumentat që kemi pas na, fotografi që kemi pas na, personalisht unë, më shumë ti, edhe disa kolegë. Në për gazeta të ishë Gustavi, si kanë qenë sportë, nuk në kanë ngulluar gjerjen? Asgjë hiç. Jam përmend, si përfaqësisht mirë, po. Asgjë hiç. As fotografi, as emër, as asgjë. Bash televizionin shtetnor janë kërku shumë herë dhe kërkojnë tani, për shkak se pas monografisë është miratu një film dokumentar që do të bëhet pas një dy jave, do të fillojmë në drejtim, ku nuk e di se Maqedoni nuk ka momentalisht dokumentacion. Për keqardhje është dokumentacion nuk ka. Nuk keni kërkuar në për arhiva shtetërore? Në arhiva s'kemi kërku. Jo? Televizioni shtetënor nuk ka asgjë. Nuk ka asgjë. Ose nuk ka, ose nuk e japë. Ose nuk e japë. Jo, nuk ka. Unë mendoj që s'ka. Po, pa më parasysh, na qëta gjë që e kemi pas krejt. Kanë mjaftuar, se janë shumë gjarje. Pasi tani më është botuar kjo monografi. Fotografi. A i keni dorëzuar në për bibliotekat përkatëse? Edhe ku që të punë? Momentalisht, kemi fillimin e kemi. Unë e pritë që bashkë ftesën e juaj, e ju falenderoj për ftesën, jeni televizioni parë që më keni ftuar. Krejsi, krejsi. Për mu është knatësi, ju falenderoj në shumë. Falenderojmë gjithashtu. Besoj se do t'i dërgojmë se kemi tash i promovim edhe tirajin më të lartë të bënë. Besoj që kanë me ndimu komunat, e ndryshme institucionet, shumë. Agencioni Rinis dhe Sportit. Nuk kemi bo kërkesa. Po, po e kanë për dëtyrat. Kemi frikë të kërkesa. Po e kanë dëtyrat. Me gjithate do tjetë mirë që këto monografi të dërzohen në bibliotekat komtare, këtu në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri, në Kosovë, por edhe në vendet tjera nëse ka mundësi. Tetovën e këmë regullu me... E ke pajis. Tetovën e këmë pajis me... Universitetin Evropës Jug Lindore, si pas njëftirë, kemi... Shumë jam mirë njohës nga... Prandej, Tetovën është qendre e botës shqiptare. Qendre e botës, po, ashtu duhet me pranu. Zotë, se di u kur ju kërkon një sportist e ri këshilë, qërë ju thoni? Këshilat, sa ka mundësi ti të regojë se me sport nuk ka humbje asë njëherë. Sporti këne ka shëruar shumë sportistan edhe shumë njerëzi që kanë fillu me sport dhe tani janë të mrekullu shumë. Ata njerëz do shtë të smut kanë ardhën, janë superior, janë familjar, janë njerëzi që me të vërtet nuk humbë. Me sport nuk humbë. Nuk humbë asë njëherë. Edhe mos harrojmë edhe këte, se sportistët janë edhe ambasador më të denjë të shtetit të kombit e kshmera. Faleminderit. Edhe ju jeni një ndër ato bashkë. Po shtetet, sidomos shtetet jo tona, po shtetet më të larta, si Amerika, shumë ka respekt shumë të madhë dhe sportistët e vetë. Artistat, sportistat, po. Ju ofronë në gjithë gjohë për shumë, për ngritjen, për ngritjen më të një jetë solide. Sa më të mirë ata, sa më të mirë sportistat dhe artistat, aqë më i mirë shtetis, ata përfajsojnë në mënyrë më të mirë. Sigurisht, është për mund shumë e thjeshtë, që vëndi tonë nuk e gëzohën për fatë të keqë, por që të rritë nuk gëzohën të demoralizohën, sepse nesër, ja ku kemi monografin, si që thashtë edhe njerë një botim, shumë i bukur. Doja t'ju pjesë pak për brendin, momente më që ju keni pas qef të jenë pjesë e monografisë dhe që kanë lënë porosi. Porosin për të rritë është shumë mirë, shofin për shumë dhe rezultatët, edhe pismarjet. Edhe sakrificat, normalisht. E ndryshme më të larta që janë prej qëfar moshe shumë fillon. Po si arrihet të rria ty, këpeso edhe kjo shumë rëndësishme? Po si arrihet për shumë nëse me të vërtet institucionet më vonë, më heret ishin shkollat. Shkollat funksionojshin nivellin më të lartë. Shkolla filore, Liria, ka qenë një shkollë e kompletu me gjithë personat që... Ku ka prodhuar edhe sportistët dhejnë. Po arsimtarët, drejtorët e shkollës,
arsimtar, trenjera s'ka pas ma erë. Po thom, njerëz që merren me sportistët. Ata dishin për shembull tamonin nxënësin prej sportit. Ta dallojnë që ka talent dhe ta çojnë për shembull në për klube. Të ndryshme dhe po ashtu me vëmendje shumë të lartë, themi prej arsimtarit deri te drejtori i shkollës. Drejtori i shkollës nuk ka pas 10 nxënëse ose 10 sportista, po ka pas 2000 nxënëse. Qartë. 2000 nxënëse. Vëmendja ka qenë më e madhe. Prandaj, cila është porosia e fituesit medaljes olimpike? Fituesi medaljes për të gjithë, për sportistët, për të rritë e kështu. Cikli olimpik është 4 vjet, për shembull, për 4 vjet është shifët, për shembull, vitit 75, 74, 75 kemi filluar pak nivelin më të lartë. Deri 76-ën pjesëmarrës në lojrat olimpike. Po hajde se s'kemi pas përgatitje të larta, po viti 80 lojrat olimpike në Moskë e din rezultatin e vetë. Me punë, po. Nuk është patjetër. Do të thoni punë dhe vetëm punë, që të arrihet sukses. Punë dhe ekipa e bën punën e vetë, mbështetja e ekipit. Duhet të gjejmë, do më thonë, të kanalizojmë njerëzit e duhur për gjithë vetën. Me që jemi në sekundat e fundit, me sa duket, atëre, do deshte ta pyes fituesin e medaljes olimpike, ka sjell një kopje të librit, ku do t'ja dorëzoni këtë? Kjo, unë kisha pas mundësi edhe ma në vazhdim edhe një libër për Teutën, nuk e ka qef shumë, sportin a ma i ledzon. Po besoni special për Teutën, do të kemi një liber më të tje, thash se jemi të e punu në atë tirajin pak më të lartë, shki liber do t'ju takon juve si a dash një si një Ta gëzosh. Faleminderit. Ta gëzosh. Shumë i lartë. Shumë i bukur. Vërtet ka shumë kopertinën e bukur edhe është monografia e Nuk e di, ju zënë një kamerë. Shkoni ose këtë ose këndej. Po, ma këndej si dish. Ai shkoni zoti Shabana afër Shabanit tjetër. Do të thonë është libri ose monografia Shkëlqimi i yllit. I dedikuar për fituesin e medaljeve olimpike. E meriton. E meriton, zë përshëmë. Atër e dhune, në emër të Klan Macedonis, ju falenderoj shumë për monografin, por edhe për atë që ishit tiftuar special në emisionin që e drejton Teuta Zeki. Falenderit. Krajësie madhe, zë të sejtë ju. Ju uroj shëndet, mbarësi në jetë gjithat mira, do jemi aty çdo herë për të kujtuar sukseset e legendave si juve. Halon, të themi e botuar në digju, në gjuhën maqedonishte dhe në gjuhën shqipe. Shumë bukur, sigurisht, të përfshirë edhe në të dyja gjuhët. Shaban Sejdiu, legenda e mundjes, ishte pjesë e Happy Day për ditën e fundit të javës, për të premte. Faleminderit që na ndoqët dhe sot, fundjavë të këndshme, mirupafshim të hënën.